po themi që lufta po mbaron dhe Shtetet e Bashkuara të interesuara që luftë mbyllet tani. Po larg qoftë, a ekziston mundësia për shkallëzimit luftës dhe hyrjes së SBA-ve me trupa? Shiko, gjatë nesër, pas nesër, ose po themi më mirë të premten, mbërrin kontingjenti i trupave që vinë nga Japonia. Dhe më thëmë bëhet fjalë për 2500 trupa që i bashkohen, një 50.000 trupave, 40-50.000 trupa që kanë qenë në Gadishull në gjithë bazat amerikane. Këto janë trupa elit, marinsat elit që po vinë, dhe ideja ishte që këto mund përdoren edhe për hapjen e Hormuzit, por edhe për Harajin, për atër ishullin e madh që ku kalon dhe ku tregtohet 90% e gjithë energjisë, gazit dhe naftës iraniane. Sigurisht që mbetet një plan B, me gjithë se unë bashkohem me zotin Nazarko që palët janë shumë afër, po thuaj se nuk ka dallime, se janë gjërat vogla. Gjërat thelpsore, po thuaj se këto janë marrë vesh. Irani në fund fare del fetimtar, e kemi thënë fillim të herës pse? Vetëm se qëndroi regjimi, kaq. Nuk bëhet fjalë se sepse regjimet nuk e bëjnë llogarinë fitore sa dëme ka, sa vetu vran, çfarë dëmësh, çfarë marrëdhëniesh e krijuti tani shumë konfliktuale me vendet qinje, me vendet Gadishullit, se sa viktima ke mbi 1000 vetë vrarë zoti Rakibi në Liban. Vetëm gjatë kësaj periudhe, 3000 tjerë. Por regjimet nuk i konsiderojnë këto shifra, nuk i konsiderojnë. E rëndësishme për ato është të qëndrojnë në kamp. Dhe ja ka arritur këtë. Pra rreziku i përshkallëzimit luftës dhe veçanërisht rreziku i goditjes centraleve bërthamor ka rënë. Ka një skenar që... Në rast se dështojnë negociatat, po, çdo skenar është i hapur. Çdo skenar është i hapur. Jo, ka një skenar që nuk e përmend, zoti Gjenishi me siguri e njeh shkëlqyshëm botën arabe, më mirë se unë, po mu duk çudi kur thatë që sauditët janë pjesë e këtyre vendeve ndërmjetësuese. Ndërkohë, kur në leximet e mia sauditët janë pala që ka shqetësimin më të madh që i ke amerikanëve, ndërprerja e bombardimeve nga Amerika dhe nga Izraeli mund të sjellë riaktivizimin e Iranit në rolin e xhandarit shumë saktë kësaj zone, dhe viktima kryesorët ishin sauditët. Është saktë. Dhe konflikti për dekada të tëra ka qenë me sauditët dhe me arabët. Sauditët, shiko, pra sauditët thonë, vazhdojeni, rrëzojeni regjimin. Kjo është një që është fakti. Por nuk e përballojnë dot ama goditin që bëhen energjisë dhe ekonomisë saudiane. E dyta, një nga këto shtetet e gjirit, se ne kemi folur për drejt ndërkombëtare dhe nuk e di, do arrim ta trajtojmë të çështjen e përfshirjes së NATO-s në ruajtjen e Hormuzit, në ruajtjen e këtyre cisternave që kalon, sepse kjo është një paralele në fakt me përdorimin e NATO-s jashtë mandatit të saj. Ashtu është. Me atë që ndodhi në Kosovë. Ajo që ndodhi në Kosovë ishte jashtë mandatit të NATO. Ashtu është. Dhe është interesant se pse në Kosovë ka një pjesë popullsisë që është filo-iraniane, që është e çuditshme njëherë dhe e frikshme. Kjo është një çështje tjetër. Po jo, domethënë, për shkak se janë narrativa anti-izraelite i ka bërë ato që të ngjajnë dhe pro-iranian. Unë kam doja të këtë gjë që ka shtet tjetër përveç sauditëve që thonë vazhdoi konflikti, pra të përshkallëzohet. Bahreini ka kërkuar. Se nuk kemi dhe shumë kohë, ka kërkuar në Këshill të Sigurimit. Është shumë i goditur, po. Ka kërkuar që ta në autorizoni përdorimin e forcës kundër Iranit. Po. Edhe Emiratet. Gjitha, edhe Saudi. Në qoftë se dështojnë në bisedimet, gjithçka mund të ndodhë. Tani, edhe deri me ngushticën e Hormuzit, do më thënë, problemet do të vjojnë të rriten, demet ekonomike do të jenë të jashtëzakonshme. Atëherë pyetja ime parafundit është ku qëndron Izraeli, a intereson mbyllja e luftës dhe cilat janë objektivat konkrete të tij, sa më shkurt. Shiko, interesat e Izraelit. Po, biem dakord gjithë që kjo luftë nuk u bë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka rënë edhe si tezë. S'është të thënë se pastaj bie që të pranojmë që Amerika komandohet nga Izraeli. Po, në këtë rast po, ne ndajmë mendim të kundërt këtë pjesë, e kemi diskutuar. Po sepse, shiko, ky është debat i madh, ne kemi diskutuar disa herë. Do vazhdojmë vetëm me pak fjalë se s'kemi kohë. Mendoj që ai që vulën ishte kreu i Agjencisë Kombëtare të Antiterrorizmit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, që tha cop. Ne nuk kemi qenë asnjëherë të kërcënuar nga Irani. Dhe Irani nuk ka kapacitet. Edhe tash që shohim nuk ka kapacitet. A ka mundësi Irani të kërcënojë interesat amerikane në rajon? Po. Është duke kërcënuar. Patjetër. I ka goditur, i ka kërcënuar, i ka prekur. Bazat amerikane. A kanë arrestuar amerikanët iranianë që kanë dashur ta vrasin Trumpin? Po, edhe tani bëhet fjalë, edhe tani mund të ketë qelizë tjetra në Izraeli sipas jush nuk i intereson mbyllja e luftës. Jo, nuk do garanci.
E para njerë, plani i Izraelit madh ka dështuar, ose të paktën po themi është kufizuar tani, është frenuar. E dyta, a do as do Izraeli, është po njëjta përgjigje zoti Rakipi. Në qoftë se Izraeli do të kishte arritur ndryshote regjimin, kishte mbaruar gjithçka. Nuk arriti ta bëj. Ka një gjendje shumë problematike brenda Izraelit, është i vetmi vend në konflikt gjatë gjithë kësaj kohe që në Izrael megjithëse bombardohen Tel Aviv ka pas protesta, vetëm Tel Aviv ka pas protesta kundër Netanyahu. Domethënë shoqëria izraelite u lodh me politikën ekstremiste të djathtëve dhe djathtëve religjioz. E dyta nuk i po ja del dot, dhe e treta po mbarojnë municionet dhe aftësitë ushtarake të Izraelit. Izraeli është, dhe këtu bashkohem me këtë pikë me zotin Rakipi, kërkon vetëm diçka tani. Zotin Nazarko. Zotin Nazarko, kërkon një garanci të jashtëzakonshme që mos përsëritet një konflikt dhe garancia më e madhe e Izraelit është kjo, që kërkon Izraeli është kjo mendoj unë, të ndërpres mbështetjen e këtyre grupeve sepse ato e kërcënojnë në Izraelin dhe ato përplasen direkt, se Irani nuk e ka sulmuar herë Izraelin. Dhe në këtë pjesë, nëse do ta shikojmë se si mund vendoset një paqe stabile në rajon është e drejtë. Në qoftë se Irani do vazhdoj të investojë të mbështesë këto milicit, nuk mund të ketë paqe. Në qoftë se Irani do marrë garancitë e veta dhe do japi garanci që mos i mbështes këto milici, atëherë edhe Izraeli do ndihet më qetë. Kjo është dhe arsyeja që Irani te armëpushimi ka futur edhe armëpushimi me Libanin. Qartë. Që të frenohen goditjet izraelite në Libanin, aktualisht pothuajse po e dominon Izraeli Libanin jugor, ka hedhur nga 3 ura që bashkojnë Libanin jugor me Libanin pjesën tjetër, ku kalon lumi Litani, 2 ura i ka hedhur në erë, domethënë po e ndan gjeografikisht me pjesën tjetër. Unë mendoj që të gjitha palët po shkojnë drejt edhe Izraeli thonë. Edhe Izraeli po shkon sepse edhe Izraeli mediat po s'ka ç'bën. Jo, po është një nga kushtet e mbylljes konfliktit. Mos financo Hezbollah, mos financo e fundit fare nga 2 fjali po shërba arriti ndonjë objektiv në Iran apo jo. Unë thash ku ishte asdikund diç berazje. Unë thash fillim të herës, arriti apo s'arriti. Shikon, nëse do ta ndash bardhëzi nuk mund ta bësh dot. Nuk mund ta bësh bardhëzi, por ajo arriti këtë gjë, domethënë. Ka janë të dy interpretimet. Dështoi në 3 objektiva dhe synimet kryesore. Nuk arriti asnjë nga ato 3 objektivat kryesore. Po a ka arritur diçka? Po, nëse do bëhet një paqe me të gjitha këto garancitë që ka kërkuar dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Irani, unë besoj që politikisht është arrit një objeksion i qëndrueshëm, i mirëpritur dhe i dëshiruar dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse mos harro me vërtet që 7% e energjisë gatishullit e marrin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk ndikon. Po tregjet dhe influenca që ka kriza në tregjet botërore ndikojnë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nderuar televizionistë, kaq kishim për luftën në Iran, shumë të panjohura, vijojnë të jenë ende të panjohura të shumta.